Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pas 24 vitesh martesë, çifti shqiptar bëhet me binjak. Një lajm i bukur është bërë me dije në media ditën e djeshme. Mrekullia ka ndodhur për një çift nga Prizreni, të cilët janë bërë prindër për herë të parë pas 24 vitesh martesë. Shpresa dhe Luli u bekuan me dy djem binjak për herë të parë pas 24 vitesh martesë. Në asnjë moment ata nuk e vunë në dyshim dashurinë e tyre dhe nuk ndalën së tentuari për të patur fëmijë. Pritja ju shpërblye me dy të vegjël. Lajmi është bërë i ditur nga familjarët e ngushtë të çiftit në fjalë. Postimi i plot. Nëse nuk jeni besuar në mrekulli, filloni dhe besoni. Sot ajo ndodhi në familjen tonë. Me dëshirën e Zotit dhe për kujdesin e mjekve, si doktor Sembajdin Gjini, me një ekip profesionistësh të përkushtuar me profesionin e tyre, doktor Agron Hoxha, doktor mentor Rex Beqaj dhe shumë mjek të tjerë, në Spitalin Regional Prizren realizuan lindjen cezariane dhe sollën në jetë të sigurt e të shëndetshëm binjakët që motra ime, Shpresa dhe dhëndri ynë Luli po i prisnin prej 24 vitesh. A besoni edhe ju tek mrekullit? Lini komentin tuaj më poshtë apo një urim për vogëlushët. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.